Në hapjen solemne të seancës plenare të Parlamentit Europian të martën e ardhshme, normalisht do të jetë i pranishëm Fredi Beleri, kështu e nisë shkrimin e përditshmja greke Kathimerini. Gazeta Greke thotë se pas presioneve të shumë anshme, di autoritetet shqiptare i dhan Belerit një leje 5 ditore si kur sa i vete kishte kërkuar, në mënyrë që të shkonte në Strasburg dhe më pas të kthejë në Burg për të vuajtur pjesën e mbetur të dënimit, e cila përfundon në tetor. Beleri do të fluturoj të hënën në mëngjes për në Athin duke mbërritur aty në orën 12:30 dhe më pas do të niset për në Strasburg, rasti i aktivistës italiane për të drejtat e njeriut, Ilaria Salis, e cila u burgos në Hungari dhe u zgjedh në qershor në vendin e saj si eurodeputete në Parlamentin Europian, duke detyruar Orbanin të lironte, ishte një precedent i freskët dhe i fort që qoj kryeministrin Rama të bëj një hap pas në mënyrë që të mos marrë kritika që në hapin e seancës së parë të Parlamentit Europian shkruan e Kathimerini. Beleri është dënuar nga apeli GKKO me 2 vite heqje lirie me akuzën e korrupsionit zgjedhor pasi u arrestua nga policia 2 ditë para zgjedhjeve të 14 maj 2023. Gjithsesi arrestimi nuk e pengoi Belerin që të fitonte bashkinë e Himarës, por detyrën e kryebashkiakut nuk arriti ta ushtronte pasi nuk u lejua nga shkallët e gjyqësorit shqiptar që të betohej, sikundër përcaktoi në ligj përpara Këshillit Bashkiak. Tashmë Beleri ka humbur funksionin si kryebashkiak i zgjedhur për shkak të ligjit të dekriminalizimit dhe në 4 gusht në bashkinë e Himarës do të zhvillohen zgjedhjet e pjesshme.